Kosova nuk ka prenuar ofertën e Shqipëris për të vaksinuar mësuesit me Sinovac. Si pes Ministri të Shëndecisar Benvitia, Kryeministri Edi Rama o ok kështë premtuar për Pfizer dhe AstraZeneca dhe jo për vaksinën kineze. Nga Kryeministri Rama edhe nga Ministria Manasir Liu, kemi pas një ofertë gjeneroze që të vaksinohet stafi, personeli shëndecorë, me vaksinat Pfizer ose AstraZeneca në teritorin e Republikës Shqipëris, ku ne do të organizonim procesin e vaksinimit edhe të transportit dhe rea tjetër. Ministri pretendon se ligjet në Kosovë e ndalojnë importimin e prodhimeve kineze që nuk janë të certifikuara ga Agencia Europiane Barnave. Fatë kështë si shpravë në, në, në ndërkohë, numri i vaksinave Pfizer dhe AstraZeneca janë hargjuar në Republikën e Shqipëris dhe ka ngellur vetëm vaksinat Sinovac me prodhem nga Kina. Në ndalojnë ligjet që të importojmë produkte të cilat nuk janë të regjistruar në ema në këtë situatë, ne nuk e kemi partë të arsyshme që mësim dhe në sitanë të vaksinohen me vaksinat të cilat ne nuk mund të, edhe nuk mund të garantojmë për këto vaksinat. Gjëtë konferencës për shtyp me Kryeministrin Albin Kurti, Ministri Shëndetsis njoftoj edhe masat shtes anti-Covid. Për 12 ditë, Kosova ka vendosur të mbyll shkollat, barit, restorantet, e ndërko qarkullimi do të lejohet vetëm nga ora 5 e mëngjesit dheri në 22 të mbromjes.